Për të disatën herë po pastrohet krena. Nga pamjet shihet se është shndruar në deponi mbeturinash, por me vendimin e marrë nga Drejtoria e Shërbimeve Publike në komunën e Gjakovës, ka filluar pastrimi gjeneral i tij dhe do të vazhdojë derisa të pastrohet komplet shtrati i lumit. Aksioni për pastrimin e lumit krena ka filluar ditën e shtunë me iniciativën e Drejtorisë për Shërbime Publike dhe kështu kemi menduar për shkak të rëndësisë që paraqet ky lum që lidh dy pjesë të qytetit, pjesën e vjetër me atë të re, në mënyrë që pastrimi të jetë gjeneral dhe të jetë i dukshëm shtrati i cili është vetëm i rregulluar, të pastrohet nga mbeturina dhe dronjt. Nga ana tjetër, Tafarshiku dha një mesazh për të gjithë qytetarët që ta ruajnë ambientin që na rrethon dhe të mos hedhin mbeturina vend e pa vend. Apeli është që të ndihmojnë iniciativat e tilla, ndonse në pamundësi për të ndihmuar në mënyrën fizike, ata mund të kontribuojnë në moshudhjen e mbeturinave dhe në mirëmbajtjen e shtratit lumit krena. Ndërkohë që po punohet në projektin e ndriçimit të këtij lumi si dhe rregullimin e urave.